Tashmë jemi në mësimin e 7, duke folur për shkretë të tiren. Nuk e dija që ka ka shumë për të folur për të, po ju? Dëshiroj të qëndrojnë në linjën e zhvillimit të një fryme të fortë. Le ta shohim edhe njërë vargun për Gjon Pakzorin. Dhe fëmia rritej dhe forcoj në frym. Jo në shpirt, forcoj në frym dhe qëndroj në shkretë të tira. Shumës, deri ditën e shfaqjes të ti para Izraelit. Dëshiroj ta përfytyroni këtë. Gjoni është djali një prifti. Në regull? Pra, jo vetëm është një birë prifti, por është biri i priftit i cili shkoj tek vendi shenjt për të shërbyer njerëzve. Dhe prifti vizitoj nga krye ëngjëli i Perëndis, Gabrieli. Dhe Gabrieli, si një nga ëngjëjt më madhështor në qiell, merr një shenjë dhe vjen t'i thotë këtij babai se sa i madh do të jetë ky fëmijë. Apo jo? Pra, përfytyroni këtë. Babai i tij e shikon atë. Po, ëngjëlli Gabriel erdhi dhe më tha mua për lindjen tënde. Dhe ndërsa Gjoni po rritej, ka një tërheqje që po ndodh me të. Dhe tërheqja është kjo. Si biri një prifti, trashëgimia e tij është që të shkojë në shkollë në Jeruzalem dhe të studiojë në mësuesin më të madh të Biblës, të brezit të tij, një burr me emrin Gamaliel. Të gjithë fëmijët e tij janë priftërinj. Prandaj ata janë bi dhe bia priftërinjsh. Dhe të gjithë bijtë e priftërinjve thoshnin: "Ne do të shkojmë në shkollë vitin tjetër. Do të studiojmë në Gamalielin. Kjo është fantastike." Por Gjoni po e ndjen këtë tërheqje për shkretë të tirën. Tani përfytyroni këtë. Dua të them, fryma e shenjtë po lëviste ka i. Shko në shkretë të tirë. Gjoni mendon, si mund të shkoj në shkretë të tirë? Unë jam i supozuar të shkoj në shkollë në Jeruzalem dhe të studiojnë nga Gamalielin. Dhe dini, fryma e shenjtë kur nuk argumenton me të, a i thjesht thot shkretë të tira. Prit një minut. Nëse unë shkoj në shkretë të tirë, unë nuk do të shugurojmë të predikoj. Nuk do të ftojmë në asnjë sinagogë. Askush nuk do të më kërkoj të pastoroj një sinagogë. Unë do të jemi skualifikuar. Shkretë të tira. Por Perëndi, ti vetë lajmërove se unë do të bëjmë një shërbyes i madh i ungjillit. Ti e lajmërove në lindjen time. Kjo është qesharake. Nëse shkoj në shkretë të tirë, do të jem një ka qenë dhe jo kur nuk kam qenë. Dhe Perëndia vazhdon shkretë të tirë. Dhe kështu si përfundim, Gjoni shkoi në shkretë të tirë dhe kuptoi që ai u trajnua 30 vjet për një shërbes 6 mujore. Tani mendoni këtë. Jezusi i tha atij se ai ishte më i madhi i lindur ndonjëherë prej gruaje. Pra, një shërbes vetëm për 6 muaj. Dhe ati i thuhet nga vetë Perëndia se është i madh. Tani mendoni për profetët, Danielin, mendoni për Samuelin. Por Jezusi tha, ky është profeti më i madh i lindur ndonjëherë. Pra ju mund të shikoni konfliktin që ndodh, sepse presioni është të shkosh me turma, të shkosh si të gjithë të tjerët, të bësh çfarë bëjnë të tjerët. Jo, ne duhet të dëgjojmë Perëndin. Dhe kështu është shumë e rëndësishme që na ta kuptojmë këtë. Prandaj, titulli i këtij mësimi është Mos lind një Ishmael. Në rregull? Ju mund të thoni, çfarë do të thotë mos lind një Ishmael? Mirë, do të shkoj të flas për një djalë tjetër në 10-ën e vjetër, atin e besimit ton. Kështu është quajtur dhe ky është Abrahami. Tani kur Abrahami është 75 vjeç, Perëndia i shfaqet ati. Pra kuptojni, Perëndia i shfaqet këti djali. Në regull? Dhe Zoti vet i thot Abrahamit, unë jam buroja juaj, shpërblim juaj madh. Dhe e dini se cila ishte përgjigje Abrahamit? E vlefshme. Sepse parimisht këtë tha, unë jam 75 vjeç, grua ime shterp, unë do t'jetoj 20, 30, 50 vite të tjera. Ti e shpërblimi im, por unë nuk kam asnjë trashëgimtar. Trashëgimtari i shtëpisë time është Eliezeri i Damaskut. Ndaj Perëndia i përgjigjet Abrahamit dhe thot, ky është premtimi i madh. Atëherë Zoti i tha, jo, shërbëtori yt, Eliezer, nuk do të jetë trashëgimtari yt, sepse do të kesh një djalë tëndin, që do të jetë trashëgimtari yt. Tani, a tha Zoti një fjalë për Sarën? Asnjë fjalë. Dhe për 14 vitet e ardhshme, nuk pati asgjë të thëmë për Sarën. Më falni, për 16 vitet e ardhshme, nuk pati asgjë të thëmë për Sarën. Pra mendoni për këtë. Më falni, sepse u shpreha gabim, për 11 vitet e ardhshme, nuk u tha asgjë për Sarën. Pra, ai 75 vjeç. Tani jemi 11 vjet më vonë. Dua të them, vetëm mendoni për këto 11 vjet. Ka kaluar një kohë gjatë, ende pa fëmijë. Sara ishte shterp. Abrahami tani po mendon më shumë. Ai po mendon, o Zoti im, ti e di. Pra Sara vjen tek ai dhe i thot, shiko, Perëndia të bëri një premtim që ti do të kesh një birë, sigurisht nuk është në përmjet meje, martohu me shërbysen time, shërbysen e Egjiptas e Hagar, kështu unë do të kem atë birë që Perëndia na premtoi ne për mesaj.
kështu që ne e dim se çfarë ka ndodhur. Lindi Ishmaeli. Pra parimisht, Ishmaeli ishte përpjekja e Abrahamit për të patur me forcat e veta atë që Perëndia i premtoi atij. Tani, kjo është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë. Pali në fakt flet për këtë te Galatasit kapitulli 4. Ai thot, shkrimi thot që Abrahami pati dy bijë. Biri sklaves lindi nëpërmjet përpjekjeve njerëzore për të sjellë në përmbushje premtimin e Perëndisë. Por biri i të lirës u lind si përmbushja e vetë premtimit të Perëndisë. Pra, këto dy gra shërbejnë si një ilustrim. Pra, kur isha në kolegj, dhe kur Zoti filloi të merrej me mua për shërbesën, gjëja e fundit që kam dashur të bëja ndonjëherë ishte të bëhesha shërbyes. Unë isha si, o Zot jo, sepse kisha dy imazhe të një shërbyesi. U rita në një qytet të vogël me 3000 banor, njëri prej tyre ishte prift katolik. Ata nuk martohen. Ky ishte një opsion për mua. I dyti ishte një shërbyes që ishte pastor i një kishe të vogël në qytetin ton, i cili kishte dy fëmijë të cilët ishin mosha ime, dhe ata ishin vërtet të çuditshëm. Të çuditshëm. Kam qenë njëherë në shtëpinë e tyre dhe ishte kaq e çorganizuar, mbante erë të keqe. Më duhej të mbaje frymën derisa të gjeje një justifikim për t'u larguar prej asaj shtëpie. Pra nuk isha një imazh të mirë për shërbesën. Kështu që mendoja, ose do të bëjmë një prift dhe nuk do të martohem kur, ose do të kemi një shtëpi që mban erë të keqe me fëmijë të çuditshëm, ose do të përfundoj në Amerikë në një kasolle pa kapuç. Pra nuk doja të kisha të bëja fare me këtë. Perëndia mori kohë të punonte në mua dhe në fund unë thash, në rregull Perëndi, unë do të shkoj kudo që të dëshirosh. Nuk dua t'ia dinë se kam një shtëpi që mban erë të keqe dhe fëmijë të çuditshëm. Unë do të përmbush këtë thirrje, sepse unë të dua ty. Mirë. Pra, tani jam i kënaqur për këtë. Dhe dini se çfarë më tha Zoti njënat, ndërsa po studioja termodinamikën dhe e përplasa në mur librin e dytë të termodinamikës, dhe i thash, boll me këtë. Jam thirrur për të predikuar. Për çfarë më duhet studimi inxhinierisë mekanike? Universiteti Purdue ka një nga kurrikulumet më të vështira të inxhinierisë mekanike nga çdo kolegj tjetër në vend. Kështu që telefonova mikun tim dhe i thash, ej, un po largohem. Do të shkoj në shkollën biblike. Ai tha, a mund të lutemi? Kështu që dolëm dhe u lutëm dhe Perëndia tha, un nuk jam dezertor. Unë dëshiroj që të përfundosh studimet e tua të kolegjit. Kështu që unë durova 2 vitet e ardhshme dhe më pas unë vazhdova një agjërim 4 ditor. Dhe në agjërimin 4 ditor Zoti më tha, unë dua që të intervistohesh për të punuar si inxhinier. Isha vërtet i mërzitur, po shikoja të gjitha broshurat për shkollat biblike. Unë thash, çfarë? Dua të them, ti e vendose këtë thirrje në jetën time dhe tani po më thua që unë të shkoj të bëjmë inxhinier? Kështu që unë shkova në intervistë. Mora 13 oferta pune dhe unë e di atë që Perëndia dëshironte që unë të bëja sepse u përpoqja të bëja intervista në kompani të gjithë qyteteve, ku e dija se ishin shkollat biblike më të mira. Tek ajo që Perëndia më tha të shkoja, e bëra me bindje, dhe aty ishte shkolla biblike në të cilën kisha ime po e reklamonte. Unë shkova në shkollën biblike mbrëmjeve. Pra po punoja si inxhinier për Rockwell International dhe po shkoja natën në shkollën biblike. Dhe pas një viti në atë shkollën biblike, Perëndia më tha, sapo ke zbuluar se kjo nuk është mënyra se si unë do të ngrej lart. E shikoni se çfarë po bëja? Unë po përgatitesha të sillja atë që Perëndia premtoi. Kështu që tani përfundimisht u punsova në kishën time dhe detyra ime është që të kujdesem për të gjithë folësit e ftuar. Kuadra kishte rreth 450 anëtar. Nëse ju kujtohet, dhe vinte çdo folës i njohur. Dhe folësit shihnin thirrjen e Perëndisë në jetën time dhe thoshnin, ti thjesht duhet të zgjedhësh një qytet dhe të fillosh një kishë atje. Unë dua të them që këta ishin burra dhe gra që i respektoja. Ishte një grua që thoshte, ti duhet të shkosh në Karajibe dhe vetëm të fillosh shërbesën tënde siç bëri Dr. Osborne. Ai filloi atje dhe fitoi 62 milion njerëz për Jezusin në Afrikë dhe në Indi kryesisht. Ai filloi në Karajibe dhe kështu të gjithë më flisnin dhe unë jam i hutuar, sepse këta janë njerëz që unë i respektoj. Dhe ata thonin, John, ti ke marrë një thirrje në jetën tënde. Bëj diçka për këtë. Por ja ku isha, duke shërbyer në kishën time dhe duhet të them po luftoja me këtë gjë. Kështu që më në fund unë u dorëzova dhe fillova shërbesat bevir. Dhe slogani ynë ishte: "Ta rim botën me këtë ndriçim të mrekullueshëm." Në rregull? Tani un po printoj kartë vizitat dhe i them djemve: "Hey, mund të vi të predikoj për ju." "Po, mund ta bëj." Dorëzoja kartë vizitat. Kisha edhe disa seri në kaseta. E dini se çfarë janë kasetat? Apo jo? Mirë, ju e dini. Ata nuk e dinë. Por si do qoftë, unë i bëra këto seri dhe kisha gruan time dhe mikeshën e saj të ngushtë një ditë në apartamentin tim. Dhe po predikoja këto seri dhe ishte kaq e mërzitshme, saqë ato i zuri gjumi. Me pak fjalë asaj po i dilnin njargët anash gojës së saj. Dhe kështu i mora këto seri në kaseta dhe një djalë më kërkoi të shkoja të predikoja dhe një djalë tjetër më dha $100 për këtë shërbesën Ishmael. Por më duhet të manovroj dhe jam një mjerë në rrugën time në të gjitha këto situata. Pra, unë po promovoja vetën time. E kuptoni se çfarë po them? Dhe ishte e mërzitshme. Njerëzit po bekoheshin, por nuk kishte asnjë ndikim të vërtet. Ndikim domethënës.
A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Sepse ja si është. Kur ne lindim diçka në mish, ajo do të fuqizohet nga mishi. Perëndia do ta bekojë gjithmonë fjalën e tij, dhe ju do të përpiqeni të siguroni për këtë me anë të mishit. Ja pse unë duhet të bësha politik dhe të përfshija gjithë ata djem në grup që të na ndihmonin të zhvillonim këtë shërbes. Dhe unë vazhdoja të përpiqesha e përpiqesha. Kur një ditë isha ulur në shërbes dhe në platformën e Dr. Osborne, dhe ai ishte një nga heronjtë e mi, dhe unë dëgjova, ti do të shkosh të punosh për të. Dhe unë mendova, wow, do të punoj për Dr. Osborne. Kështu që në këtë pikë po përpiqesha të funksiononte vërtet. Mira jetonte në Tulsa, Oklahoma, por kishte lëvizur në Orlando. Kështu që unë i thash gruas time, e di çfarë? Unë do të lëviz në Orlando. Ne do të jetojmë në Orlando. Unë do të shes makinat e përdorura që janë në shitje, sepse ai me shumë mundësi nuk do të më punësoj mua për shkak se punoja për kishën time, dhe ai është një burr plot integritet. Kështu që në këtë pikë po përpiqesha të lëvizja në Orlando, dhe më kujtohet që nuk ndihesha rahat, sepse nuk e kisha marrë ende thirrjen. Kështu që u ktheva, dhe do t'i thoja pastorit tim ditën tjetër që do jepja dorëheqjen dhe do të lëvizja në Orlando, Florida. Perëndia më dërgoi tre shërbëtorat natë që më telefonuan nga tre shtete të ndryshme. Djem që një, a i tha, si ndihet gruaja jote për këtë, John? Dhe unë thash, e po, ajo nuk ishte dakord. Ajo tha, unë të jam nënshtruar ty, do t'a bëj këtë, por nuk jam dakord. Unë mendoj se po bëjmë diçka të gabuar. Së fundmi, djali i fundit, në orët e para të mëngjesit, një ose dy në mëngjes, ishte duke më folur. Ai është një pastor, dhe më theu dhe unë thash, o Zot, unë po lind një shërbes Ishmael. Kështu që mbaj mend që të nesërmen, shkova te pastori im dhe gruaja e tij dhe i thash se do jepja dorëheqjen, por kuptova që po lindja një Ishmael dhe fillova të qaja si një foshnjë. Dhe kështu u largova nga i takim dhe ne luajtëm basketbol me pastorët dhe të gjithë njerëzit e stafit, dhe më kujtohet që isha gati të shkoja të luaja basketbol, por më ra zilja e telefonit. Ishte Dr. Osborne. Unë isha si, wow, wow, prit. John, ne do të shkojmë sërish të jetojmë në Tulsa. Daisy dhe unë dëshirojmë një asistent. Ne duam që ju të filloni një kishë, që ne të mund të ngrejmë këto kisha në të gjitha këto vende, në të gjithë botën ku ne predikojmë Ungjillin. Bisedova në telefon 2 orë me të. Unë isha gati të hidhesha përpjet. Më pas dola jashtë dhe thash, "Më duket se do godas tavanin." Mirë, po dal jashtë dhe po kërcej përpjet. Dhe mbaj mend që e ndjeva këtë kontroll. Këtë kontroll në frymën time. Dhe unë i thash, "Zot, prit një minutë. Nuk mund ta bësh këtë. Më ke thënë që do të punoja për të." E po përmbushja që unë do të punoja për të ishte ndërsa i shërbeja kur ai erdhi në kishën tonë, dhe ai më kishte dhënë këtë përpara se të filloja të punoja për kishën. Por ndihesha si ti nuk mund ta bësh këtë. Dhe më kujtohet që e luftova atë kontroll për 3 ditë. Dhe së fundmi në ditën e tretë përplasa këmbën fort në tokë dhe thash, "Unë do të punoj për të në emrin e Jezusit." Dhe ai kontroll iku. Kjo ishte gjëja më e rrezikshme që unë kam bërë si një i ri i krishterë. Kështu që ata na morën në fluturim, na intervistuan për 5 orë. Ata na prezantuan me të gjithë stafin. Ne kishim një vend ku të jetonim. U kthyem në shtëpi, por unë vazhdova të lutesha dhe me anë të mëshirës së Perëndis, ai kontroll u kthye. Dhe nuk e dija se çfarë të bëja. Tani pastori im kishte lajmëruar të gjithë kishën sepse unë jam një person i dukshëm. John dhe Liza do të shkojnë të punojnë për doktor dhe Daisy Osborne. Ata kishin drejtuar 62 milion njerëz tek Zoti deri atëherë, një njerëz i mrekullueshëm i Perëndis. Dhe më kujtohet që ai kontrollu rikthye tek unë dhe unë i telefonova vlla Osborne-it dhe i thash, "A ka ndonjë mënyrë se si mund të flasim pak më shumë për këtë?" Ai tha, "Po, fluturo këtu." Kështu që ne fluturuam dhe të gjithë vendosëm se e donim njëri tjetrin, por nuk ishte vullneti i Zotit që Liza dhe unë të vinim dhe të punonim për ta. Kështu që u ktheva dhe mbaj mend që po shkoja në zyrën e mikut tim më të ngushtë. Ai ishte një asistent pastor në kishën tonë. Dhe unë thash, "Ndihem sikur jam kaq i vogël. Ndihem sikur mund të eci poshtë derës tani." Dhe unë i thash, "E gjithë kisha është njoftuar se do të punoj për Dr. Osborne dhe tani nuk do të shkoj." Dhe për dy javët e ardhshme, unë me të vërtet kam qarë si fëmi, sa herë që dilja për të lutur. Madjas nuk mund të lutesha sepse ndihesha si kjo është çfarë kam kërkuar për 4 vjetë. Kjo është gjithçka. Dhe më kujtohet pas dy javësh një mëngjes u lirita aq fort sa munda. Dhe thash, "Perëndi, pse nuk më lejon të punoj për të?"
pse më bëre ta vendos këtë në altar? Dhe Zoti më foli dhe më tha, sepse doja të shikoja nëse po më shërben mua apo ëndrrës. Dhe Daryl menjëherë një paqe madhe erdhi mbi mua dhe sytë e mi u hapën dhe mendova, unë kam një grua të mrekullueshme, sikur e kisha harruar që kisha një grua të bukur, një grua të maniqme, dhe kam një djalë të mrekullueshëm. E dini, nuk e kuptoja se çfarë kisha. Unë jetoja në një apartament të bukur që ishte krejt i ri dhe pishina ishte 30 hapa nga banesa ime. Dhe fillova të shijoja jetën përsëri, sepse nuk përpiqesha më në mish për të lindur atë që Perëndia më premtoi. Kështu që u rehatova aq shumë sa fillova të shqetësohem. Si ka mundësi që nuk po luftoj më? Isha mësuar të luftoja. 6 muaj më vonë, Perëndia e hapi derën. E dini, kalova përmes një shkretë të tjere 18 mujore. Perëndia e hapi derën dhe dera nuk ishte ajo që unë mendoja. Unë e refuzova doktor Osborne, i cili do të shkonte në gjithë botën në këto kryqëzata masive, sepse një njeri Perëndis erdhi dhe më tha, unë mendoj se ju do të jeni pastori i rinis. Dhe Perëndia konfirmoi këtë përmes gruas time dhe unë mendova se kjo është gjëja e fundit që do të bëja. Madje edhe pastori im më tha, John, i keni paguar detyrimet tuaja. Ju keni bërë këtë për 4 vjet e gjysmë. Kjo nuk më dukej si hapër para. Unë i thash, është Perëndia pastor, a i tha, unë e bekoj këtë. Dhe unë shkova atje. Dhe kjo është aty ku Zoti me të vërtet, në dy vitet e ardhshme si pastori të rinjve, a i me të vërtet filloj të kumtonte ato që na mësoj. Por kjo është gjëja që është shumë e rëndësishme, që ne duhet të kuptojmë se Perëndia na bën premtime të vërteta. Por nëse përpiqemi ta ndihmojmë Zotin që ato të vinë, dhe mos më keq kuptoni, ka kohë kur Perëndia thotë shko bëj këtë, shko bëj atë, ai e vendos këtë në zemrën tënde, ti do ta bësh mirë ta kryesh atë gjë. Apo jo? Por nëse ne përpiqemi të ndihmojmë Perëndin të sjellë atë që ka premtuar, ne po lindim një Ishmael. Dhe ndodh ajo që ndodhi me Abrahamin dhe Sarën, dhe kjo është çfarë nuk dëshiroj që të ndodh me ju. Sepse Ishmaeli e rivalizoi Isakun gjatë gjithë jetës së tyre, deri në ditën e sotme. Ja pse Pali shkruan Galatasve. Këta të dy shërbejnë si një ilustrim, dhe çfarë nuk dua të lind në jetën time është një Ishmael, i cili do të luftoj kundër premtimeve që Perëndia ka bërë gjatë gjithë jetës time. Pra me fjalë të tjera, nëse eci përpara Perëndis, unë dija që dikush do të më mësonte. Ata do të më thoshnin, John, ti jeton me një kontroll në zemrën tënde tani. Çfarë është një kontroll? Është një gërvishtje, një parati e bezdisshme që është këtu në jetën tënde. Çdo gjë duket e drejtë. Unë do të shkoj të punoj me atë njeri që kam dëshiruar të punoj. Ai ishte heroi im në besim, por këtu ti ke këtë një. Diçka nuk shkon. Dhe unë nuk e dëgjova këtë. Dhe Bibla thotë, "Për ai sa po drejtohen nga fryma, apo jo?" Sepse fryma jep dëshminë në zemrën tonë, ai na flet atje. Dhe kur e ndjeni atë shqetësim, ju do ta kontrolloni. Ndoshta po lind një Ishmael. Dhe nëse e kaloni plotësisht atë, argëtoni, sepse do të keni një rival në jetën tuaj midis Ishmaelit dhe premtimit të vërtet që Zoti ju bëri ju për të gjithë jetën tuaj. Shpresoj të keni dëgjuar ato që po them në këtë mësim, sepse nuk kemi nevojë për shërbesat e Ishmaelit, kemi nevojë për shërbesat e premtimit. Kjo do të ndryshoj botën tonë.